Esselamu aleykum ve rahmetullahi ve berekatuhu. Allah onu efendireyim, salavat et ve selamet peygamberi sallallahu aleyhi ve sellem dhe. Në këtë porosi mëngjesi, dua të ndaj me ju atë që lezova në mëngjes, besnikëria ndaj mësuesit, kujdesi ndaj hoxhës. Imam Ahmedi rahimullahu ta'ala thët shtu, 30 vjetë që falin namaz, në çdo namaz i lutem Allahu du Gjelal për mësuesin tim Imam Shafiun rahimullahu ta'ala. Pse kjo? Për shkak përfitimit të madh që ka pas Imam Ahmedi rahimullahu ta'ala nga Imam Shafiun. Sa që djali i tij Abdullahi ka thonë Imam Ahmedit rahimullahu ta'ala, çfarë njeri ka qenë Imam Shafiu që ti aq shumë lutesh për te? E i ka thonë Imam Ahmedi djali i tij, ja bune i biri jem, Imam Shafiu rahimullahu ta'ala ka qenë si djeli për dynjon dhe ka qenë si shëndeti për njerëzit. Dhe thot, nevoja e njerëzimit për te ka qenë e madhe dhe dobije e njerëzimit për ti ka qenë e madhe. Andaj Ebu Jusufi, kadiju talebe Imam Ebu Hanifas rahimullahu ta'ala, në fund të gjëra mazit thështë, Allahume gfirli, o zatë më falem mu, wali walideje, falli printe me, wali Ebi Hanifet, edhe fali Ebu Hanifen, mësusin e vetë. Dhe ka thonë, kam dëgjuar ulemat e selefit duke thonë, men la ja'rifu fadle muallimihi, ose fadle ustadhihi, la juflihu. Kush nuk ja din vlerën mësusit të ti, hoqës të ti, a i kur nuk shpëtan. Pra ndaj, gjdo njeri për neve, në jetën e ti, nëse do në tjetë besnik dhe mësusit të ti, nuk duhet me haru në duat e tia. Andaj, se cili për neve, e manifestojmë dashurin, respektin, kujdesin dhe i hoqës tonë, mësusit tonë, kur ne nuk e harim në duat, në namazet tonë. O Allah, fali mësusit e tonë dhe haqëllartë e tonë, pëshiroj ata dhe e po gradat lartë në gjennet. Allah i shkollep të selamu alaikum wa rahmetullahi wa barakatuh.